ndryshimet e ndryshme kanë brenda edhe emocionin, kanë brenda edhe por pari pranje këtyre njerëzave si ju duket si ju duket normale nuk është mok, nuk është kërcënim mua them nuk është kërcënim si ju duket juve kur disa drejtues dege disa që nuk janë fare antar PD-je por janë disa diem që nuk kanë lidhje me PD-n hapin dyert do të thoni votoni nuk ju duhet presion nuk ne kemi qenë aty po ju mund ta perceptoni jo e kemi dëgjuar zot Alibeaj mund ta perceptoni kështu po jo e kemi dëgjuar zot Alibeaj ju lutem kur të nëse ju e konsideroni veten antar të kryesisë kemi qenë ne kemi qenë në mbledhje un po ju them kryetarët e degëve janë PD-ja. Janë ata njerëz të cilët në 8 janar ishin këtu në mbrojtje të gjithë deputetëve pa përjashtim. Dhe parëmbrëm ishin të njëjtët njerëz që përplasën me Salibërishën 8 janar. Parëmbrëm ata njerëz ishin ata njerëz. Nuk ka pasur asnjë dhunë përveç se po fjalë ka pasur. Jam dakord. Ka pasur kërcënime dhe shantazh edhe me jetë. Po pse e ka që ka që të tensionuar mal? Sepse ata që kanë qenë 8 janar brenda un po ju them, më kanë tensionuar edhe mua. Nëse secili prej jush është ndjer, po themi edhe i fyer apo në një situatë jo normale, u ka kërkuar unë ndjesën. Nëse kjo është pak, mund t'ua them edhe dy herë. Por një gjë, me shumë qetësi u a them gjithë secilit prej jush. Keni drejtën tuaj për të thënë gjithçka çfarë ndjeni, por po ju kërkoj që të nxirrni atë se çfarë është problemi kryesor, po themi në mbledhje me kryesisë. Po thoni edhe faktin që aty në mbledhje kryesisë është thënë nga secili prej antarëve në mënyrë lirshëm opinioni i gjithë secilit për mënyrën se si do duhet të ecë përpara Partia Demokratike. Kjo është një vlerë e pamohshme. Pse pati ka shumë ndonjë?